got me going down in strike. All the souvenirs in my memory got me ruining my soul. Mirë se na vjen në studio, për më në tregu për numrin arqma, kësë vë të pojnë zilo. Ok, po, kjo është numri i 6 i revistës tonë tematike, që dalë 2 herë në vjetë. Ky numër i dedikohet artit bashkohor në Balkan. Për në i ka qenë shumë kreacime për nëmë këtë numër, se në fakt, për së të cilën edicion, ne nëzjerim gjuhën në Angleze, Shqipe dhe Sërbe. Në fakt, këtë edicion e kemi edhe në gjuhën në Gjermane, se jemi të bashkëpunu me një festival të kulturës i bazu më Zvicër, Culture Escapes. Do të thëmë vëshë kjo edicion që ka të bëj me artin, apo? Po, vetëm kjo edicion. Edhe edicion i Gjermane që ka u prezentu në festival në Bazel, tash në mena 90-tor, edhe në fakt këtë vikend dhëtë marim pjesë edhe në Frankfurt Book Fair, që është Book Fair i ma i madhe në Evropë. Panajiri Librit, apo? Po, po, panajirin e Librit. Kështu që, përme e në fakt, këra pas një kohë shumë shkurt për me punu, përshka në njëshëm i brikë të afate kore që mu prezentu revista edhe në Gjermani edhe në Zvicër, po ka qenë knatësi, si gjithmonë. Në këtë numër fokusohemi vetëm në shtetet e Balkanit përëndimor, pra Kosovën, Shqipërin edhe i shtetet e Jugoslavis, në kretë përmbatja është fokusume në këto shtete. Dhe në ka të bëjë mas shumë me artin në kulturën në këto shtete. Shkuz dërum, kjo është revista, është 180 faqe. E madhe, kështë. Po, këtë tri numrat e fundit që nga ka ndalë. Po, delë njerë në 3 muja, po? 2 herë në vjetë. 2 herë në vjetë, tashmë. Okej, njerë në 6 muj, kushton 5 euro edhe për, edhe për përmbajti, kështë atonë, dhe më dhënë ka përmbajtjet madhe, që thashtë shumë faqë, edhe shumë përmbajtje, shumë autor, edhe është prej matë dizajnume me matë mirët. Pesaj në Kosovë, dhe mësë kësë, me mërmende që ka revistë matë mirë dizajnume në Kosovë se kja. Dhe në gjdo faqë është e veçantë. Mirë, dhe më thonë, Balkart keni artist pej gjitha këtyre shteteve, dhe më thonë edhe pej Kroacisa, po? Po, po, për këtë, po. Po, ka fakt për në Kroaci, shkrimi për cilin bisedojmë është për një grup të kuratoreve, që quat VHV, që në anglisht i bjen What, How and For Whom, pra shqip qka, si dhe për kë, dhe këj grupi i 4 kuratoreve kroate në sesin pun tëre mundohen përpichen që t'i adresojnë në primjer punimeve këto tripyqje, se i shojnë këto tripyqje si elementare në prodimin artistik edhe kulturor. Fakt që kësha pas shqip me cekrës rës titullet, se fakt kemi improvizu, e kemi improvizu me emën në këtë numër, edhe ne e përdorim qëllimisht konceptin e Balk Art si një koncept që duhet të konfrontohet, se kjo është përshkak të tendencës që artin në rajon, artin në Balkan, gjithmon që të duhet të përsaktohet në kuadrë të historisë tonë të kaluar, edhe ku është një pritje, si të mos nga skena ndërkombëtare e artit në përgjithësit, është në njërë më generali, është një pritje që artistën nga Balkani t'i trajtojnë, gjithmon t'i trajtojnë temat me cilat përëndimi është mësume na identifiku edhe të na kuptaj. Ato temat egzotike që ju duhet. Pikresht, po. Pikresht ato tema, pra na me qëllim pra përdorim këtë koncept si një koncept, okej, na jemi këti rajonit, por kemi disa tregime të ndryshme, disa interpretime ma ndryshet cilat ne kemi dëshirë t'i prezentojmë edhe një qasje tonë specifike se si ta konfrontojmë këtë koncept. Okej, kjo ka mu promovu sot, apo? Po, lancimi i revistës është sot, dhëtë në bëhat në Tetris, hapsira manipuluse Tetris, pra që është një hapsir alternative e artit, është aty prej nga ora 7, dhe kemi organizu thjesht një ndaj të thjesht, dhe kemi fëtu... Koktej i rasti. Koktej i rasti. Tetris është në Topane. Po, në Topane, po. Oke, kjo revista e numri arshëm, që ka me pas? Numri arshëm, që delë... Ta shqyve që keni fillu me punu numri në arshëm, po, është kjo. Të sonë të pojnë zirë o mërgënë, po? Po, pra dhëtë folim për migracionit, gjitha format e ndryshme të migracionit. Imigracionim, format e liqme, ilegale, kjo është tema përgjësit, ta shemi punën fazat filestare të këti numri. Këtë të fokusohet për migracionit, po ma shumë në Kosovë, po? Po, në Kosovë, po në fakt, kër fletë për migracionin, dojë mos do kimu lidhë me shtete tjera. Në të përselisim edhe njerë, Kosovë të përinësirë del në gjuhën Shqipe, në gjuhën Sërbe, në gjuhën Angleze, e këj numër është edhe në gjuhën Gjermane. Këj falimderit shumë Besa që ke me ne dhe që na jepë informata për Kosovë të përinësirë, që thashma iret edhe revista
Për mua është më e mira ndoshta në Kosovë, në Italisht edhe më e bukur as gjithsesi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E tash është koha, domethënë e kritëm me mysafirin që na prezantoi Kosovë 2.0, e tash është koha për shtypin ditor.